Nga komisariati policisë numër 2 dhe 6 në krye qytet, është bërë arrestimi në flagrancë i 5 personave të dyshuar për një sër vjedhjesh të ndodhura në krye qytet dhe më konkretisht janë arrestuar në flagrancë shtetasit e më poshtëm. Dritan Kozma Telezi, 42 vjeç, banues në Elbasan, i proceduar disa herë më parë për veprën penale të vjedhjes. Arrestimi i tij është bërë pasi dje rreth orës 14:00 në rrugën Abdyl Frashëri, në zyrat e Çelësit Tiranë, ka vjedhur për të folur në një shtetase. Nga puna hetimore e kryer, rezulton se ky shtetas dyshohet të jetë autor edhe i një sër vjedhjeve të tjera të realizuara në krye qytet. Po ashtu është bërë arrestimi në flagrancë i shtetasve Altin Flamur Sejdo, 34 vjeç, banues në Tiranë, i proceduar më parë për veprën penale të vjedhjes. Arrestimi i tij është bërë pas ditën e djeshme në rrugën e Kavajës, pasi është kapur në flagrancë menjëherë sapo ka vjedhur varësin e Floririt të disa shtetasëve. Anesti Petro Prifti, 28 vjeç, banues në Tiranë. Arrestimi i tij është shkryer pasi duke qenë i punësuar në një kompani kozmetike, ka realizuar vjedhjen e xhiros së përditshme të kësaj kompanie. Arban Gjegj Bura, 20 vjeç, banues në Tiranë, si dhe Luan Shaban Isaku, 42 vjeç, me banim në Tiranë. Të si përcituarit janë kapur në kushtet e flagrancës duke vjedhur një pikë karburanti e ndodhur në Unaz të Re në Tiranë. Falë një operacioni të mirë organizuar, u kapi shumë kërkuari Admir Musa Doçi, vjeç 33, banues në Tiranë. 33 vjeçari ishte person në kërkim ndërkombëtar për veprën penale të trafikimit ndërkombëtar të lëndëve narkotike.